armele sigurimii ștetit, e dat împreună cu un vigilență revoluționare. Părță dără ce de ștoină, ghiza plane pe atiune ce îndroină, e dăm toină atre un ton socialist. Komunistët erdhën në pushtet me armë, pasi kishin manipuluar me propagandë të kombinuar me terror një pjesë të mirë të popullit të jugut të Shqipërisë. Ata në veri i përdorën masakrat me popullsinë dhe prania e brigadave partizane në këto treva mori karakter pushtimi. Konteksti i paqartë i ngjarjeve në vitet e luftës së dytë botërore krijoi terren për propagandën e Partisë Komuniste. Me demagogjie premtime, ata ja dolën të krijojnë bindje të verbra në popull se organizatat nacionaliste, Balli Kombëtar dhe Legaliteti ishin shërbetorë dhe vegla të pushtuesit. Pas çdo ekspedite pastrimi nëpër trevat e jugut apo veriut, partizanët linin prapa strukturat e pushtetit të tyre, këshillat nacional shërimtar dhe largoheshin duke kënduar. Bijit e Stalinit jemi ne, që derdhim gjaku na ne mban, sa të valvitet për mbi dhe flamurit drapër e çekan. Pas zgjedhjeve të dhunshme të vitit 1925, me pjesëmarrjen vetëm të një subjekti politik, Fronti Popullor Komunist, u legjitimua formalisht tipi i diktaturës staliniste për 45 vjet me në krye Enver Hoxhën. Ky diktator me pushtet të pakufishëm ngriti një nga modelet më të frikshme të shtetit totalitar stalinist në Europën lindore. Makina shtypse e sigurimit që qesprovuar në luft me vrasjet konspirative, tani në kushtet e diktaturës legale, filloi të demonstronte terrorin e gjithanshëm konceptual sipas planifikimit të luftës së klasave. Gjithë vendi nuk krijua një rrjet i madh si pëlhura e merimangës, informatorësh, agjentësh, rezidentësh dhe operativësh. Në muret e fshatrave dhe qyteteve, gjatë viteve të para, skuqnin parullat me thënien Enver Hoxhës. Sigurimi i shtetit është maja e mprehtë e shpatës së diktaturës së klasës punëtore. Të gjitha kinemat e kryeqytetit, Kosova, Nacional, Imperial, Tomori, zihenin nga gjyqet komuniste, duke pushkatuar qindra intelektual, klerik, antikomunist dhe mijëra të tjerë merrnin rrugën e pakthim të burgjeve dhe internimeve në kampet e shfarosjes. Në përrethet e Shqipërisë të tilla gjyqes pastrimi drejtoheshin nga xhelat famzinj si Mehmet Shehu, Shefqet Peçi, Zoj Themeli, Vas Koleci, Bilbil Klosi e të tjerë. Reformat radikale komuniste mbi shtetëzimin e fabrikave apo mjeteve të prodhimit, kolektivizimin e dhunshëm të bujqësisë, genocidin mbi kulakët dhe klerin, terrorin dhe dhunën e ushtruar për grabitjen e arit dhe të bizhuve, urinë e programuar me anë të sistemit të triskëtimit për ndjekjet politike, lufta e klasave, e gjithë kjo dhunë shumanshme provokative krijoi pakënaqësi të shumta të cilat regjistroheshin nga veshët e regjimit dhe si rezultat mbusheshin burgjet. Rëndom, familjet e të pushkatuarve, pothuajse gjithë familjet e pasturve të mesme, u degëtisën në kampet e para të shfarosjes së programuar, jo më pak të tmerrshme se kampet naziste të përqendrimit. Të tilla ishin kampet burgjet e mbyllura në kështjellën e Porto Palermos, në kalat e Beratit dhe Gjirokastrës të Ali Pashës në Tepelen. Në 2 gusht 1954 u krijua Komisioni Dëbim Internimeve që programonte internime masive të armiqve të popullit në frontet më të vështira, duke i përdorur të burgosurit dhe të internuarit si skllevërit e antikitetit për ndërtimin e veprave industriale, bujqësore e bonifikuese. Ky Komision i Dëbim Internimeve kryesohej nga një prej besnikëve të Enver Hoxhës, djalë Çifligari, Manush Miftiu,
për të projektuar krimin e përbindshëm të internimit të mbi 100.000 familjeve dhe dëbimit nga qytetet kryesore të 50.000 familjeve dhe gjithashtu të 8.000 të vdekurve në kampet e internimit. Kampi i Spaçit u ndërtua nga të burgosurit ordiner në fillim të vitit 1968. Kampi ishte ndërtuar në grop të një shpati malit të zhveshur, rrethuar nga të gjitha anët me male, ku shikoi vetëm një kup qielli. Fillimisht si kapanone fjetje shërbenin disa baraka të vjetra të ndërmarrjes së gjeologjisë, ndërtuar në vitin 1953. Të burgosurit politik të sapo ardhur në vitin 1968 u pritën me korrin e britmave të të dënuarve ordiner. U a bëm varrin. Sigurimi e kishte projektuar Spaçin si varri i armiqve të partisë dhe të popullit. Të burgosurit që kundërshtonin urdhrat e gardianëve rriheshin barbarisht. Kur u drejtoheshin të burgosurve, gardianët dhe oficerët e kampit e kishin në majtë të gjuhës thënien: nga Spaçi s'keni për të dalë, as të vdekur, as të gjallë. Kufomat e të burgosurve që vdisnin pa mbaruar dënimin nuk u jepeshin familjarëve. Në këtë kamp, më 21 maj 1973, nisi revolta më e madhe në historinë e burgjeve shqiptare të komunizmit. Në kamp gjemuan thirrjet: roftliria, poshtë komunizmi, poshtë diktatura. Në mesin e kampit u ngrit flamuri kombëtar pa yllin komunist. Mbas dy ditësh, më 23 maj 1973, qindra forca speciale u vërsulën si të tërbuar brenda kampit, duke rrahur mizorisht të burgosurit e raskapitur. U riarrestuan 115 të burgosur, 4 prej tyre, Hajri Pashaj, Dervish Bejko, Pal Zefi dhe Skënderdaja, i dënuan me vdekje dhe i ekzekutuan brenda pak ditëve. 111 të burgosur të tjerë u dërguan në hetuesin qendrore të Tiranës, ku ju nështruan torturave nga më mizorët. Ata u nxorën në një gjyq të inskenuar në rrëshen dhe u dënuan në total me 1700 vjet burgim. 6 vjet më vonë, në kampin e Spaçit, u inskenua një gjyq tjetër ku u dënuan me vdekje dhe u ekzekutuan intelektualet Vangel Lezhë, Fadil Kokomani dhe Xhelal Koprenska. Unë kam qenë për 5 vjetë sa në zombi, dhe njësi për kështë e dhe i kuqërën që hajë. Edhe në frontën më të me rreziqe, më të këqija, më të pa përbaloshme ishin në frontët e zonës 2, sepse aty kisha temperaturë 25-27 gradë. Kur vinte sigurimi teknik, se vinin të lirët edhe shikojnë frontën kur kisha temperaturë të madhë të jetë kështë, e blokojnë frontët, ka kështë këtu nuk do punohet. Sa i kënë këta, polici, në ngjishte në front atje nuk e merr të parasysh asnjë fakt, un dua vagonat, se vagoni thoshin këta, vagoni. Ne pëmushin ato llambat e kabinit, kanë një gjyqe. Sa u bosh ato të një fjalë apo pashë ata mos më rrethë, mos më prandë. Shikoj po ai, shumë më mirë. Mhm. Mram tha mua më thiri kryetari degës, a? Më zori më ta dhe më tha që ti punon bashkë në Petriot, gjeve me antivraje, edhe hajde me lejimin atë i kontanë. Qëfar thua? Saj, po qaj theri dhe shë?
sa unë. E shë fatë morin atje, po të pjasë prakove. Në të zi palare. Aty, unë nuk kam qenë atje, aty është një të flamuri pa yll. I revoltës të spaqit. Në 21 maj 1973. Në arrestuan këtu dhe aty sipër erdhi prokurori, kujta dhe gjitha ta civila sipër. Edhe ne shikojmë shumë policin ku t'i rinë të arafës e ditë polici. Edhe sa thosht ai, kur i tha Gjelal, shkupenza me emër të popullit dhe arrestohet. Gjelali ju për i aty flak për flak, tha, me emër të arminqët të popullit dhe. E më orë në lidhëm, iku, e su këthyema. Ishe me papunësi, gjashtë shimësa, në të smorë, sakatën e kamën, dërënë. Këtu ishe gjithë kafe parë kësaj, ati ma tani ishe zyre teknike. Ishe infemeria, ke zyre të gjithë to, për shëbejnë për zyre. Këtu ishe palatë i onë, edhe për shkërëm në katën e parë, të këdhoma që kam netur 5 jetë një vënë. Këtu ishin 10 krevatë. Krevat ishin në shina e për tuma të galerisë të vjetra dhe ishin tre katë. Unë dhe të tjere që kam pritur të tërë. Këto primat e në hapë në pak në vonë të kanë asë ordinerë, se për letë rrejo shumë të tërë. Lezimin e shtypit e bënde ishe saktuar, ishe papunësi, se ishe atë pak nga moshë dhe kështu, e bënde Gjefat Ali Bali. Aje madhe gjithë ditën në dorë dhe për në vërë shumë në gjaketës. Po presë në shimia s'pa vjenë, ku ashtë e vrajtur. Gjevati që thoshtë e pas e mete libre në nalë dhe dhide e të shamin papë dhe bëdë skullotoshë. Se vilë. Edhe, mi po, edhe mua dhe, edhe unë e kryuja në kuptimin saj, nuk më rrishet, pas një të ashtu dhe njëse, pas ka thonë që ka marë stora shumë të së. Prika tjerë, guzhinerë, kryetarë, normisë, që janë këta, edhe ai pastru si i bënjë dhe, ishe një. Atje, ai raporton dhe, gjitha që një shqitë atje, stashtë dhe njëse, hynjë njëse në banja, edhe nga urejtja, nga i nati, shkuj me nevojnë e tyre në falë për shprejnë, shkuj në murë, dhe me në nërëhoqës. Se janë mjeshtër për këshu intrigash. I futën një palë pinca në dyshek. Edhe kërë bë kontroli, e shkuj, o, pinca. E po me këto pinca, këtë do pëjtë e rethimin, të elin e rethimin, do ratia dhe ilë, dhe jenë, mërë të nëmërë, dhe qonë në burërë se nga gjuarë. Pra qa nuk boshe këtë? Në fillim të vitit 1972, kur disën punimet, kampi i Ballshit kishte një efektiv prej 800 të burgosurish politik. Këtu u ndërtua një nga veprat më të mëdha me ndihmën kineze, uzine për punimit të thellë të naftës. Në fillim të vitit 1974, numri të burgosurve arriti në 2000, që krijuar një dhomë izolimi për të ndëshkuar ata të burgosur, që komanda e kampit i quante nismëtar për sabotimin e ndërtimit të veprës. Kampi që ndroi ngritur prej vitit 1972 deri në vitin 1987. Lugina ku ndërtoi uzina u quajt nga të burgosurit Lugina e Ftekis, se në muajt e verës temperatura në diell arrinte mbi 40 gradë.
parcelës ku qenë varrosur disa dhjetra të burgosur, kur mbaruan punimet në uzinë, i vun buldozerin për të zhdukur çdo gjurmë. Ajo pjesa aty ishte ku duken ata ndërtesat, ato janë zyrat e komandës. Ka qenë një derë hekur e madhe, pastaj vazhdon të një oborr i vogël, ndërsa aty ku duken gjurmët aty në dy tubave të prerë, ka qenë dera e cila futeshe brenda në territorin e burgut. Disa zyra, ajo e riedukimit, biblioteka, dyqani, nërsa, kjo pjesë tjetër, më mrapa, ishte kampi i shtetasëve të huaj. A lejoj mardhënja me... Jo, nuk e ishin të izoluar, ishte edhe pamja ishte e mbyllur me disa lamarina. Këtu ka qenë në të borri burgut. Këtu esin njimi i burra, bënin shëtitjen e zakonshme. Pjesa poshtë i takon mencës. Ajo pjesa që duket e shkatëruar aty, ajo i takon bimësës ku ka punuar atë Zef Plumi. Po kishtë e në të qërë është? Jo, është një thikë që shërbende për të qëruar patatet. Këto ishin të ndalura, me gjithse ishin të përkullshme edhe lejoheshin, po edhe nuk lejoheshin qastet caktuara. Këto i mshihni njerëzit, për ne ka të përruar këtë që duket, i mshihni në për pupulite. Këtu kanë qenë të lidhur pupulitet, edhe mund kënë qenë mshirë, për ne ka të përruar. Të tilo objekte duhet këtë. E, sa kujtime. Në soldi kjo thi këtu. Gjithse kanë qenë 7 kapanone. Këto është kapanonet ishin me shtretër të improvizum nga drasat në dy kate. Këtu ishte një pjesë e kapanonit ku mbaheshin pleqt. Këtu kam gjetur për shembull Jonus Purizon. Ishte në atë kohë 96 vjeç. Kush ishin më të vjetër që mbani mend? Mishërem Janina, më 90. Ato shtyllat që kanë ngelur, ato të treja, ishin kufizimi i oborrit të birucave. Për thyrje disiplinore, për ndëshkime të ndryshme, të futit të ato biruca. Aty ka qenë një dhomë që shërbente për autopsin e atyre që vdisnin. Në rrëz të asaj dhomës, aty ishte një 7 lulesh ku kam punuar unë bashkë me Azef Plumin. Mbildhim rasata lulesh, sepse lulet që prodhonim neve ta quajmë ato fidanët, u mbildhim pasaj në gjithë teritorin se të repartit ushtarak. Kote e fundin a patën lejuar të mbildhim dhe në kampë. Këto kënë qenë dy skarpata këtu. Edhe për ironi të fatit shkruesh roft partia e në verë. Me lullet që e mbillin të dënuar. Po, me krizantema. Këtu jemi në teritorin ku ishin 5 biruca. Birucat ishin të ngushta sa takonin bryllat. Po të veje duart në shafe. Gjatësia ishte 2 metra. Mun ka qëllu me qenë 2 herë, njëherë 15 ditë, njëherë 1 muaj. Më vjen keq që nuk janë ruetur këto. Këto ishin një dëshmi që flisnin vetë. Nuk ishe nevojë të përshkruesh onë. I bësh një qivur, kuptohet jo elegant, po me ca të rasa, futesh dhe një shishe, kush futesh ajo emrin brenda,
Edhe kështu i kanë gjetur edhe më vonë pastaj. Njerëzit. Një herë kur isha këtu në Biruc, atje ishte një ushtar Tiranës, shumë i shkathët, Beni. E kam takuar më zburgut. Ai fillon të e flisë, unë i thëshë mos fol, sepse e di, që edhe ke ju ka fuksat. Më thoshe mu. Mos e do të gjej belaje, thëshë. Ai e merte atë automatiku Kalashnikovin, e bëjte si kitarë. Edhe më këndonte këngët që kishte Michael Jackson, të cilin unë se njif shafare, sepse në kohë që kam qenë jashtë nuk ishte dalë akoma Michael Jackson skenë. Si thonë, lavendim. Ka plot të tjerë, po me një dhëmje të madhe, kujtoj vdekjen e miku tim, Agim Agaraj, oficer i marinës, një djalë inteligent, plot andra për të ardhmen, më vjen keq që nuk e shijoj dot lirin. Në prag të lirimit, ai vdiq nga një reakcion që i bënë një injekcion, një vdekje i qike mistershme, Haredin Fratarin, Dalip Zhabolin, Mark Shkrelin, ja Marber Markon, me cilin kisha shumë miqësi, edhe hanim bashkë bukë. Kishte këtu specialistë, ato specialistët kinezë habiteshin me zotësinë e tyre. Shpërblimi ishte zero, e kuptoni. Shpresojnë që të regulohet dhe kjo punë, të marrin edhe ato që janë gjallë një pjesë të asaj djersë. Me që kampi i Tepelenës nga fundi i vitit 1929 u te mbushme të internuar, 400 vet i dërguan në kështjellën e Porto Palermos, 8 km në jugperendim të Himarës. Kështjella e ngritur nga venecianët u pushtua nga Ali Pash Tepelena në vitin 1808. Bodrumet e kështjellës ishin gjysmë të errëta dhe të mbushura me ujë deri në 30 cm. Muret e tyre kullonin nga lagështira dhe të futnin të ftohtët në palcë. Ne nuk im pas proces gjyqësor, se të u internuam, si të internuarit në përgjësi, internoheshin pa procesa, pa kushana, kap, fut, kamione dhe interno. Ku familjet e tana, po dhe ne dhe na myllën në kalanet e Porto Palermo. Tashi, ajo, kalaja Porto Palermo, thash, janë si në harres, si punë denimesh, por është një nër vendet dhe matë mershme përsa i përket internimeve, edhe e krahasuar edhe me burgjët, nuk ka asë një krahasim. Se të hysh në kalane Porto Palermo dhe këshu, që më shku si vizitor të hynë të merri vetëm kur hynë mrena, sa është e rësin e plonë dhe kretë gurë. Fillimisht e ajo caktuar si venin internimi e mbyllje për familjet e rëndësishme, disa familjet rëndësishme të Shqipërisë, edhe aty, ato familje që ishin, aty ishin shumisa, ishin grafë, mi e pleqë.
pak burra. Aty takova nanën time, do të thënë, që këtë familje veriore, që që njohin njerëzit shqiptarët, si familja Muharrem Baraktarit e Gjon Markaqonit, i qëri tine, thisni demës, familja jonë, do të thënë, preng për vizit, Cenelezit e me radhë familjet e tjera, ty mrena ishin si me qenë shpela, dhe që ushin shpela të Polifemit, që për shaka. Edhe drejt në shtresat e gurve, pa asnjë kondit, asnjë kondit, ato pak plaçka si kishin bleve shtru direkt në gur, edhe në rësin të plot, e kru që mrena pak kohë, mrena disa mujve nga dopsia, nga ushqimi i keq, edhe konditat e tjera dhe lakështira e madhe e rësina gjitha afro gjysma e aty në burra dhe ishim afro 200 burra u qërruan kur psa binte mramja ato nuk shifin do të me mësy përveç me e vlajtim në të dhomën ku isha unë ishin ky Vasil Kokali ishpen shërifi ishin një Luigi Marku ishin disa Elbasanas familja Qulaj Lezri Qulaj në të dhomën time e disa të tjerë. E pasaj ishin plot erdhën, fillun me i sielë, ato që maronin burgjet, se jemi në 50-ën, ato që kishin ba 50 burgë, që ishin djemë babalarësh, i solën aty si Viktor Dosin, Fatmar Kupin, disat e tjerë. U vendos që ajo tjetë si një kalaku, të asgjësoshin këto njërës, kadal. Por nodhe një incident, që në shpetoj neve, se aty në lagunë u fut një nëndetë se hujë. Se unë jam dëshmitarja saj pune, se kujtun ato roje që është një peshk i madhë që po ndronë të aty, po hellë të shkumë në ajo periskopi i nëndecës, e erdhën atje të largumë të armatosun, gjoja me vra peshkun edhe gjujtën me atë, po ishte shumë lashtë nuk dalorë. Po vlajim që ishte ushtarake, eksperti i qeshtjeve ushtarake, më tha mund vesh të është periskop nëndecja jo. Edhe ashtu doli puna, na hoqen e mas disa ditë dhe dolen në to në për gazeta u të regua se është bërë një aksident, dhe më thonë të një ndecit huj që ka qarkulluar para Porto Bore. Kështu na hoqen edhe na qonë të pelen, pra një iri, ishte iri, mështë ishte 16-17 vjeç, Musasina, usmuran nga dizanteria i, dhe haqeren usmusa e ruenin natën në eto është, disa prej nesh shokve, nuk ishte në domën tonë, atë edhe ishte një këthin tjetër, edhe e banë alarm ato njerëzit kur erdi apeli, se për shdo në atë banë shapeli, për shdo thonë vinte kapteri vete, banë dhe apeli në gjithë, i thonë për musën që ja, ky është një smune, këshu, nuk me qoshin, s'kishtë atë doktor, asë pekime, asë qonë të kush me vizitu në Himar, mase, aty për Himar e kishin punën. Kure pa musën aty të përdekje ma i shtrimi, tha, që ma një këtu këtë kërmë, tha, merë një hidhë një ndetë, a ishte i gjallë, ajo rështerë që një, më thënë, e shkryj biografinë e vetë me atë frazë, ajë si një kriminel. E kështu të tjilë njerëz i shvinin, të më thënë, në roje të numëve të burgozë, njerëz kriminela. Ky kamp filloi nga puna me 400 të burgosur politik në vitin 1982. Punohi me 3 turne për të nxjerrë mineral bakri në thellësinë e malit. Kushtet ishin edhe më të rënda se ato të spaçit. Dhuna dhe tortura ishin në rend të ditës. Takimet me familjet,
ishin të pamundura për arsye komunikacioni. 11 vjet pas revoltës së Spaçit, me 24 maj të vitit 1984, shpërtheu revolta e Qafbarit. Shkak për këtë u bë rrahje të burgosurit në dy pisha për arsyen se s'kishte realizuar normën ditore. Bashkëvujtësit e dinin se në dy pisha nuk i bën të bisht punës, por ishte i sëmurë e kishte nevojë të shtrohej në spital. Në vend që ta kuronin, gardianët filluan të arrihnin barbarisht në mes të kampit. Kjo sjellje mizdore i revoltoi të burgosurit. Ata u hodhën në mbrojtje të shokut të tyre dhe i rrahën gardianët. Nga Tirana arriti me helikopter në kampin e Qafbarit drejtori i sigurimit të shtetit Agron Tafa dhe zëvendës ministri i Ministrisë së Punëve të Brendshme, të shoqëruar me repartet speciale të sampistëve. Megjithëse Agron Tafa ju premtoi të burgosurve me megafon se po të dorëzoheshin nuk do të merri asnjë mask kundër tyre, premtimi nuk u mbajt dhe u arrestuan 40 veta, prej të cilëve Sokol Sokoli, Tom Ndoja dhe Sandri Sokoli u pushkatuan brenda pak ditësh. 14 të burgosurit e tjerë u ridënuan me burgime të rënda. Kampi i Qafbarit u mbyll në fund të vitit 1990. Vërtet këtu unë kam shkruar shumë poezi, me copa letrash, të fshehura në të bëra me kujtesë, në njërë brenda në to galerit e të mërshme. Edhe këtu i fshinim në këto gërmadat që duken tani. Ato poezi në fakt u krijuan edhe për të dëshmuar të merrin e këtushëm, por njëkohësisht u shkruan edhe për të krijuar emocionin e gjallë të njeriut, atë emocionin e bukur që na ishte ndaluar. Vendi këtu ishte rrethuar me tela, me gjamba, me ushtar. Kujtoni se nuk lejoni të hynte asgjë dhe nuk lejoni të dilte asgjë. Në fakt këtu hyri poezia, nuk e di nga qielli, nga shiu, nga ret, dhe doli poezia, ajo që shkruajtën të burgosit, të dënuarit. Mesazhi është ky që ëndra e njeriu është e pazgjeshshme. Ajo realizohet në mos me trupat tan, me ata që do të vinë. Dhe janë të kota diktaturë. Këtu ushtroi një dhomë, se që kishte e papar, kur merri morala që më futën në dhomën e takimit ja këtu poshtë, ishim edhe veti 10, më 10 në kohën, me nëra për të rafër, aty ku kam hyrë brenda, i ma them, sinqerisht e gjithë dhoma poshtë ishë shtruar me gjak. Me disë pjesë vende vende, kishe druar prej avu, kishe në rrive me gjak, kishe një rafër të bëllosit. Që është me keqja këtu, sot 20 djetë, për ta 2 djemë, që ishin më të trimat, ishin kryesorët edhe ata që e vonë në gjojë e gjymizohën policin, e nëzërën një shretimit, ata sot e kse dite, me një mundim të matë neve i gjetën dhe i vendosën me gjithë ndërimet që i takojnë në herojeve. Por, është një gjë tjetër që për mua mërë dike që asen nuk e thaktu nga ata tjere, ata djemë sot njifën terroristë. Jo vetëm ata, po njifën edhe gjithë grupi për 12 vetër që u rritënuan edhe të dyqë që u shkatuan. Që është edhe një gjë tjetër më të mërshme, sepse Sandër Sokolin, një ish oficer ushtarak, që ata unë nuk di pse e morën, e vranë mes të kamët të kamët. Edhe nuk figurohen në asë një letrë që është as i dënuar, as i përshkatuar, as në me farë. Ndër kampet më të përzishme të internimit ka qenë kampi i Tepelenës, i cili nga vitet 1949-1954 u akaloi edhe gulakëve sovjetik për nga metodat mizore që u përdorën mbi 4.000 të internuar, shumica dërmuese, pleq dhe fëmijë. Prishin i Gullavin doli një epokë e re, do të thënë lidhja me bashkimin sovjetik me këto, sa që ju hyri frika të internuve, u hapë një fjalë që me këtë lidhjen me bashkimin sovjetik, nuk ishte rreziku për t'i grumulluar, për t'i dërguar në Siberi. Do të thënë kjo fashë theme të internuve, po aq e madhe ishte frika, do të thënë kishte frika në palë, mos ndodhte ajo punë. I quen në Turan, veri qote me Malijas.
në Tiranë, në Virgjësionet Mërë ishë ndo gazerma të shpartaluara, pa dyrë dritare, vetëm qemento të shtruara, edhe pa asë një konditë higjenike, pa ujë, pa kurgja, ujë je përsh me racion nga një kanache, buka, si që thash unë, misri, po buka vinte të pri berati. Brenda pat kohë fillon të shfaqin shmongjet e disanteria, sigurisht ajo është kryesorja, që u bë kolerike e në gjithë se një mënyrë thatashme fillon të vdesin fëmijë dhe pleq. Sa që dëshmitarët okular që kanë qenë aty ma para nesh, tregonin si në këto tre kampe vdisnin 7 veta në ditët. Unë kam pas aty vjerën të internuar në atë kampë, që që i kam dëshmit e freska, se unë s'kam qenë në ato. Në përgjësi ishin internu gra me fëmijët dhe ishin kret nuse të reja që ju ishin arratis burat në male kësi gjanash me fëmijët të vegjët. Kështu që i fëmija këto smullet banë kërdin në fëmijët edhe dëshpia që më vjen mu shumë e rëndqesme ashtë që në një nërë kampanonat ku ishin shumica e grave malësore dhe kësi gjanash. Mrena natës i kapi epidemia, kështu rrisht kanë dekur 33 fëmijë. Kupton sa që u bërë alarm e madhë edhe nga komanda dhe aty natën të shi me hapë varët edhe është një dëshmi shumë e bukur e një të internumi Abdurrahman Kaloshi që e tha shprehimisht nuk në dilë të kohët lodhja për me hapë varët. E këtu varët me i heri hapshin e i groposin e i mullonin me gëlqere. Ato ishin konditat dhe jetë urdën komandat diqishin plaçkat. Aty në ato rase dhe gruja ime ishte foshni aty, 4 mushe, 5 mushe. Dhe me zi shpetoj edhe ajo nga dhekja dhe të qanë se ju humën emnat njerës. Dhe zishin që me qujt beba, i ngelli emni beba, grusime. Edhe konstatoj në vetën të merruar ato një 2 mjek që ishin. Edhe atëheru vendosë që të hiqërë në të kampe dhe u transferu në kampin e italianve, kampin ushtarak të italisë që ishte nën kalane të Pelenes, ajo ishte e regull, të më thamë ato, ishin një afro 8 gazerma të mëdha, po të 4 për i tyne ishin të pajisur me krevetër për i druri, me skele 2 kashe për i druri që ku i vendosën të internorit, ashtu stivosur me radhë, shu. Kështu që ju kriju kampi që i quhet vërtet të Pelenes, i rrëthum kret me tela, kompëtan me tela me gjemba, edhe aty asë mund të hinda, asë mund të dilë të kush. 2-3 vjetë ma vonë u kriju dishka aty një infermeri, po fillimisht ishte primitive kret. Vetëm se e mira ishte se aty kishte uj, kanë dekur, edhe ajo historia që i manin të freur vdekjen, ashtë e vërtet 2-3 ditë për të përfituar racionin e bukës. E vendi u mosh tërë varë, me gure ose me kryqe, veshin kryqe droni atë të shkot. Edhe kjo vazhdoj për një ko, rastisi që i kaloj një i biros politike, po thonë që i kaloj vetën në Verhoxha me makinë drejtuar për në Gjirokastër, e kishte pa ato vorët atë poshtë, kishte pyet që janë ato vorët, i kishin tanë janë vorët e tirë të nukë, të shtukën. Dha urdhën. E kështu që nodhi që i dhanë urdhën të internume një herë, që ti merë një kretë të ato të varrosërit e ti të thronë në lumin e Benqës, në bregun e lumit Benqës, si ishte ma përtej, një 2-3 kilometrë. E kështu që u baki transferim, për nuk u transferu në gjithsej, se këshin nodhë dhe lirime, disa këshin shku, këshin, do më thanë që ngeren varë shumë aty, edhe mas ju ma gjoja transferimi u dha urdhën e futën buldozjer, e sheshur në venin e futën traktore e mbodhen tërshera, nuk e ti që mbodhen për me zhduk, qdo shenjë varri. Dhe më thanë arritën në këtë loj krimi, për të zhduk qdo gjurë të internume që këshin zdekur aty. Ishin kryesisht të veriut në Tepelen, kanë qenë kryesisht ka krahinat e veriore, kretë familjet e shqurat të veriut, që që përmenda në Porto Palermo, të gamë horëm baraktari, Gjon Marka Gjoni, Fiqi Dini, si të nejme familja jo, në që është e prengë për vizit, e senelezit, e shumë familjet e tjera, shumit atë internuve me rasin e 29-ës, të vrasis e Bardhok Bipës. Aty janë në internuve afro 2.000 mirëditorë, dhe më thamë një 500 familje mirëditore,
që u internuan masivisht në në TPLN para në Tiranë e ashtu pastaj në TPLN. I solën në prift aty më shumë. Solën aty disa që janë të njohur, si Dominikov Mazreku, që ishte edhe shkrimtar edhe njëri intelektual i lartë përveç se prift. Viktor Vole, sekretari Gjergj Fishtës, Zef Gile, një Don Zef Gile, një prit. Gjithë njërë me kulturët, ose dhjetë se të pritat katolikë ishin gjithë njërë me kulturët të lartë. Aty ishte internu e shoqa e Nushtapallit edhe Bia Suzana edhe të tjerë. Kemi pas edhe nga Tirana Rushit Molletin. Viktor Dosti, këto Dosta, po edhe e motra. Ai kapten Selfo ishte ai që i bante apelin çdo ditë atje me të internumit që duhet para kalonin para ti. Edhe këmit në krahun e nenës duhet kalonin edhe të identifikoshin se kush ishin. Po, puna detyrueshme ishte të mërshme, duhesh me shku me bajt drunë, gratë, burrat, kret në kurrisë, gure, drunë, tylla, me kilometrat e tana me ushi, pa ushi, kohët mirë, për gjithë ditën, nga më gjithë i dërindarë. Kjo ishte puna e rane detyrueshme që i bashën të pëllin. Dhe më thonë, kjo soli si pasoj edhe këto dopsimin e vdekit e gjanat që i përmenda ma sipër. Të marri lehë, të drejtë vatë vimë. Më beri mua më lini pa... Të por të para, pur. Të por të para, direz dhe tje, të varë dhe të në qafë. Do ikë një, që të bëni? Jo, së ikim, që... Ne do të punem me qikë dhe do ikim. Kemi të burgosur me vetë. Ne ardhëm që ardhëm të. Nuk ikë i zotrit, jo. Unë këtu, më vjen këtë. Në më vjen këtë. Të torë dhe të rinë, të uzina. Unë të uzina. Uzina, po s'kime kur më uzina. Nuk lehojt, deri të makina, ma talë, nuk lehojt e familjarët me janë një eri tjetëri. No, e lëtë. Po të vijë, a që në mirë të vijë, po shumë bukur. Nuk vijë, unë më qënë. Kujtë po janë qef një herë këtë, se në habitët. Nuk të lehojt, lejo, zotëri. Prapë, e shë objekti dhe si dhe qanë. O, ne kemi qenë gjithë burgjët e Shqipërisë, tu pasi shpinjët e rrinë. Po, tu është rrethuar këtu, e zotëri. U qatë bëjtani? Së është rrethuar, E ka vendos kryeministri e parlamentit. Nuk jam këtu. Nuk jam aty vendi këtu. Jam pak më lart, jam ananitës. Sa keni interes se ç'a bëni? Bëni biznes këtu me burgjet. Kush bën biznes? Po, a do bësh uzinë? Kto llafe thonë më të afër. Po ç'a të thon ku t'ja thënë? Po pra të viti kush na thot mos na ndalonin. Ai thot ikë di me Leo. Po na marr ministrin e Brendshëm këtu. Në shtëpinë e harrimit nuk mund të banoj ndërgjegja. Shqipëria postkomuniste është kredur në amnezi e vetëharrim në përgjumje apo koma. Shqipëria postkomuniste refuzon të kujtoj të shkurën e saj të afërt, refuzon të analizoj përvojën e vetë, mungon vullneti politik, a i pak entuziasm qytetar venitet shpejt dhe kalon në retorik të zbrazët. Vjetra burgje dhe kampi internimi janë braktisur në gjendje natyrore, pa asnjë mbrojtje, pa asnjë kujdes. Shumë prej këtyre kampeve, dikur të rrethuar me tela me gjemba, sot janë fshirë nga faqe e dheut. Mund t'ja qellosh prej ndonjë tabele të rrallë apo pllake memoriale, se në atë djerrin ka qenë kalvari i mundimeve dhe sfilitjeve për mira armiq të klasës. Në disa kampe, qysh tani nuk gjen më gur mbi gur, ndërsa disa të tjerëve po u plaçkitën tullat, hekurat dhe materialet e ndërtimit. Ndërsa disa të tjerë që janë shndërruar tashmë në rënoja, kërcenohen të zhduken përfundimisht nga projektet industriale të kompanive private. Aty as nuk mund të shkelësh si vizitor. Gjendje këtyre katakombëve të komunizmit është po aq e perënduar sot, sa të duket vështirë ta pranosh që vetëm dy dekada kanë kaluar ndërsa pamja e tyre të duket si rënojat antike. Por shumë shpejt, edhe ato pak shenje e dëshmi nuk do të jenë më, dhe nuk do të jetë e largët dita kur nuk do të nazën bez brezat e rinj, burreli, spaqi, qafbari, balshi apo tepelena do të duken sa jesa për rallash me gogola. Të rritur në një klim tjetër sociale e kulturore, brezat e rinj nuk e ndajnë as kujtesën me brezin e gjyshërve e të etërve.
Vuajtje e tyre, kujtesa e tyre, narrativa e gjyshërve dhe babalarve, e pa përforcuar me shenja, e pa ilustruar me atmosferë njohse dhe edukative të muzeve, e pa analizuar në për librat shkollor, do të humbas rëndësin dhe do të krijoj një çarje të re në marrëdhëniet tona me kohrat, traditat, brezat dhe historinë. Muza e historisë është e butë, e përkorë dhe pa pretendime, ama kur ndjehet e braktisur dhe pa kujdes, kërkon hakmarrje dhe i verbon të gjithë ata që e përçmojnë.